I kushtoshku fakultet! Jomi! I kushtoshku fakultet! Jomi! Nëse Bashkia e Tiranës nuk merr masa për prishjen e objektit që po ndërtohet në oborrin e Fakultetit Ekonomik, protestat tona do të jenë si ato të Stambollit. Kjo ka qenë deklarata e stafit pedagogjik dhe studentëve të këtij fakulteti në protestën e radhës e cila u zhvillua në rrugën e Elbasanit. Studentët e ekonomikut rikërkuan lirimin e hapësirave universitare. Zotit Lulzim Basha, të marrin masat menjëhershme, të ndalojnë ndërtimin pa leje, sepse nuk është duke u respektuar asnjë fletë plan urbanistik i cili është firmosur nga kryeministri dhe nga Këshilli Bashkiak. Ne nuk kemi nevojë për joshje, kemi nevojë për rilindje të edukimit ton. Në qovë se jeni me ne, të vini këtu me ne, protestoni me ne dhe të zgjidhni problemin e arsimit lart. Një ditë më parë, stafi pedagogjik i Fakultetit Ekonomik paralajmëroi se për ndërtimin pa leje të këtij objekti do të bëjë një kallëzim në prokurorinë e Tiranës.